Shikues të nderuar, rikthehemi sërish në studion e emisionit mëngjesit ditë e re, ku do vazhdojmë edhe me të ftuarit e ditës së sotme. Atëherë, me datën 18 dhe 19 qershor në San Marino u mbajt edhe kampionati evropian për shtetet e vogla, ku klubi Taekwondo Sulcini u nda me 2 medalje të arta dhe 2 medalje të argjenta. Pikërisht sot kemi të ftuar edhe disa nga ato që kanë arritur të sjellin disa medalje. Kemi Arta Ismailaga, Sara Kraja dhe Amela Nuti. Mirë se vini në emisionin e mëngjesit ditë e re. Tërë nga tregoni pak, ju përgëzojmë për medalje që keni sjell në emisionin e mëngjesit, pikërisht medalje që keni sjell edhe në Ulqin. Nga tregoni pak si keni kaluar aty në këtë kampionat. Ta fillojmë nga Arta. Kampionat ishte një kampionat i rëndësishëm. Ishte zor, por ne u kënaqim sa mundemi. Unë kisha dy lufte, luftën e parë kisha nga përfaqësuesja e San Marinos, kurse luftën e dytë nga përfaqësuesja e Andorës, ku në marim arritë të shpërblehe me medaljën e artë, që kjo ishte një memorje shumë e bukur për jetën time. Sara, në të regoti për eksperiencën. Në këtë kampionat jam gëzuar shumë, sepse kisha një sukses shumë të mire, në cilin të shpa dhe kampionë evropiane në shtetet e vogla. Kisha po ashtu dhe une në dy ndeshje dhe cilat arrita të fitoj. Amela? Edhe unë në këtë kampionat kalova shumë mirë dhe unë kisha në dy ndeshje. Luftën e parë e fitova, kisha kundërshtarën nga Andorra dhe të dytën e kisha nga San Marino, por fatkeqësisht e hupa luftën e dytë dhe mora vendin e dytë. Tërë, në tregoni pak sepse keni arritur të shkoni edhe në San Marino. Si ju duket, dhe më thënë, si ju duket tani që keni, ose si me këto luftetarët nga San Marino, a kanë qenë eksperiencë e re për ju, apo keni jeni ndeshur edhe ma përpara me këta San Marinos? Jo, kur nuk kemi ndeshur me këta San Marinos, pra këto ishë kjo është një kampionat për shtetet e vogla me miniatur, kështë që kur nuk kemi pasur eksperiencë për kështo. Po, në tregojnë për San Marino, do më thënë, keni pas mundësi që të shëtisni atë edhe të shikoni disa vende? Kena pas mundësi dhe ku, ka qenë shumë bukur, edhe i në knaqë. Edhe i një knaqë, a ju thonjë për indja për shumët kër shkoni në shpi, ju kënë jeni të shetit ma shumë se na për shetit. Në tregoni për sa i përket ndoshta ndo një moment të veçantë, ndoshta tek lufta juaj, ose ndoshta keni njoftuar dikët të rej, atje në San Marino, ndo një moment veçantë. Momenti me i veçant ishte kur fitova atë herë, ishte me ndjenjë shumë e veçant dhe mrekullueshme. Po përveç kësaj, ke dhe një diqa tjetër për shumët? Po ne tani kur shkom në përgara, sigurisht dhe një herë e bëjmë edhe shok dhe shoqet të re, të reja dhe shoqinohen e kështu. Jo është bërë edhe si rutinë dhe më dhe, i duket gjithë qka e veçant. Po, gjithë mund kur keni gara, ju duket si kur jeni të më thanë, një disa nga të më të mirët që ka klubi, edhe e shofim që për gjithmon edhe medalja vendit parë, medalja vendit dytë, gjithmon ka space, ose ka hapsirë për përmirësim. Edhe qëfar me ndoni ju se keni mësuar nga kjo garë për shumë? Ke nevoj, ku me ndoni për shumë Arta se mund të përmirësosh për garën tjetër si të keni? Ne për gjithë garë që shkojme, ne mësum gjera treja nga kundështaret dhe unë me ndoni më shumë se duhet të përmirësoj forcen, kështu që do të mështë. Nga njerë përshamu fokusosh të përmirësimin shpejtësi, ose të ka jo që do të mendoj, du më thënë ndosht nga njerë që tu, o si së mëra në rëmënd përshamu kjo levizje gjatë garave. Sara, përshamu, qa mendojnë ti se do të përmirësosh? Përshamu, ta njerës mësojnë puna gabimeve që i banë dhe mendoj se kërë ledzajat punë, mendoj se herën tjetër këna me ba dhe ma mirë, më mësu... Pa, du më thënë që të përmirësohesh. Amela, ku është e vetën ti për shumë, që ke ndo një mangësi, ose ku më ndonë se mund të përmirësohesh më shumë? Pa, në në nëjë se vëlla pak shpejtësi, ose ka mujtë me bët dhe një levizje, apo... Pa, po sa, jeni duke trejnuar përsa i përket stërvitjeve të li, si e ke një atë rutinën tuaj? Të një ushojme dy herë në ditë, pra 6 herë javë, dhe ne shkojme gjdo dit në për trening më regull edhe mundohemi që të napi maksimumin në për trening që kur shkojme në gara të kemi sa më leqe të fitojnë. Normalisht e stërvitja do bëjt vetën. Edhe shifet se jeni përkushtuar dhe më thanë këse rruga dhe shifet që
përsa I përket stërvitjeve, me shumë mundësi I ndjekni, sepse edhe medaljet e tregojnë të vetën, por na tregoni sepse gjithmonë pyetje interesante, sepse jena në rrjetet sociale me shumë rrim, edhe ju si një sportista, pavarësisht aktiviteteve, shikoni Instagramin, Facebook, në zonë YouTube, a mendoni se mund të përmirësoni për shumë të kenë, keni në këndë që ndjekni përse përket takvandos që është jashtë në botë? Po, po. Kena dhe jena përmirësua pak pjerë tymve, se jena kënok më të vim. Po, sepse ka video për shumë që shofim që I bëjnë disa levizit që ndoshtë në live në duke në pa. Po, për shumë karuset që ishin e për olimpiada, japin këshila dhe edhe në I një gjojmë ata dhe kështë që në ndihmojnë shumë. Në ta një mësojnë për shumë si e kojnë pasë ata eksperiencë, sepse ata garus profesional ka ishin për olimpiada, kombinatë të botërore dhe është knaqësi të një gjojmë. Knaqësi të një gjojmë. Mendoni ju për shumë që, më tonë, përsa e përket olimpiadave, nuk kërë se keni qenë akoma, apo jo? Jësë keni qenë. Dë më tonë, e keni si qëllim olimpiadat të shkoni përsa e përket këti sportit? Po, përse. Ju duket si rrugë e vështirë përsa... Gjithmonë është rrugë e vështirë. Është rrugë e vështirë për të lëndë arrinë. Për të thotë që është të pamundë. Okej, that's it. Tani, të lidhim përsa edhe me sezonin, du më thënë, turistik këtë verë. Do keni gara tjera tani veçat verës apo? Tash për gëtë kohë kena tu përgadit se kena një kampionat, kena kampionatin botëror, unë edhe Arta dhe Anesi, që do të shkojmë atje dhe shpreson që do kemi një rezultat të mirë. Në cilin vend do jetë kë? Në Bulgari. Bulgari, okej. Parandaj, ndoshta, me sëfar do atë do jetë kjo gara e tjetër? Kënë do një ideja po? Do jetë afer apo ndoshta? Në marim të korrikut, ne do të garojmë me 30 korrik së tjë. Okej, me 30 korrik, do më thënë keni kohë që të përmirësoni edhe me shumë, keni kohë për shërvitje. Tesh sa muaj me ushtru për këtë gara. Okej, përsa I përket ndoshta këtyre që thash, ndoshta dhe rrjeteve sociale, keni menduar ndë njëherë që bëni edhe ju video përsa I përket rrjeteve sociale dhe ndoshta t'ju shofin të marrin motivim dikosh edhe nga ju? Po, kena mëndu. Se ndoshta e kam pa edhe treneri për shumull Fikret Dushku që keni që e përshëndesim, kam pa që ju... Arim t'i publikoj shumë gjërë të bëj si një reklamim të stërvitjeve që bëni, kam pa keni ba disa stërvitje edhe intensive gjatë kësaj kohë, që delni përveç stërvitjeve që keni, du më thënë përveç përgaditjeve që bëni gjatë kohës që keni detyrushme, bani edhe tjera dhe prandaj ndoshta edhe arrinit merë një këto medalje. Po, përse për këtë tani shkollës, Në qëfar klasët jeni të një? Unë dalë në klasën në nëntë, unë në bashkë mësare. Unë dalë të tërë. Okej, dhe si e mendoni të një që përsa I përket shkollës me takvandonë, si e lidhni këtë pjesë? Pa, gjithmonë të një kër e ki një orarë, mund është të më rrishë të gjitha. Êshtë ma zorë normal me shkollë, se duhet me mësu, duhet me përkushtu edhe mësimit. Par shumë a letë zhverë, sepse fokusosh vetëm në sportit. Tani, pikrisht edhe kjo ishte edhe pyti, dhe më thënë që a do keni me shumë, si e shofi, si e shifni, dhe më thënë që tani edhe keni me shumë kohë për saj përket stërvitjeve, edhe pikrisht edhe kjo ishte edhe përgjigja. Shika, ne këtu do mbyllim edhe bashkësedimin për ditën e sotme. Dhe shpresoj që edhe kur shkoni tani në Bulgari për saj përket garave tjera, Kaloni sa më bukur, të kaloni, shpresoj që të poshtu të kaloni edhe një verë sa më të bukur. Faleminderit. Faleminderit që ishte në tëftuara. Atër shikos të ndërruar, këshim tëftuar, atër Sara Kraj, Arta Ismailaga dhe Amela Nuti, sot për emisionin e mëngjes.